Zjell Sergjën për takimin e tretë duhet të jetë e treta e vërteta, me shëdhëm dhe puthje, romans plot, jemi real të dy, kështu që do shkoj takimi janë shumë shumë mirë, keni për të shijuar dhe ju me ne. Love you, Sergjo. Sa mora vesh që Saidi janë paskaftu për takim tretë. E pres me pa durim se aq i gëzuar jam që më kaftu, edhe aq gati jam për të folë shumë më tepër me Saidën nga ato që pjesët që unë mund të kisha i çik lëkundjen, po që në takimin e fundit që unë u çova me Puth, duhet ta flasim shumë më tepër këtë mirë që ndodhi.